Ridvan Muharremi, a ka pas certifikat sigurisë? I përmenë hetues që tha janë fut zyre pa certifikat sigurisë prej AKI-s. Zoti Muharremi, a ka pas certifikatit me qenë se ka qenë pjesëmarrës në negocim? Të gjithë janë nënshtruar procedurave sipas udhëzimeve të AKI. Të gjithë. Asnjë nuk është që ka hyrë pa një procedurë me qasje në një proces që është i klasifikuar sekret. A ka qenë zotëri Ridvan Muharremi i deleguar i kryeministrit Kurti për këtë tender, me që as nuk ka pas pozitë publike, por ka negociu me biznesmen për kontratën për rezerva shtetërore? Nuk është vetëm një person që ju e theksoni, por janë dhjetra e-maila të dërguar vetë nga unë të homologët e mi të ambasadat, të cilat do t'i dëshmoj në prokurori si prova. Dhe këtu nuk ka asnjë lidhje kryeministri Kurti. Kryeministri Kurti ka të vetmen lidhje që ka aprovuar me kolegjin qeveritar kërkesën tonë të ligjshme, sipas ligjeve në fuqi, për largimin nga procedurat e prokurimit publik, sepse dështuan tri herë. Kjo është e vetmja ndërhyrje.